Analisti Visar Imeri beson se kryeministri i Kosovës Albin Kurti nuk ka patur ndërmend të hap realisht urën mbi lupin i bër, por vetëm ta ngrinte këtë çështje vetëm si temë. Imeri kujtoi ndërkaq edhe rolin e KFOR-it, misionin paqëruajtës në Kosovë, mandati i të cilit buron nga Këshilli i Sigurimit të Kombeve të Bashkuara përmes rezolutës 1244 dhe theksoi se mandati i KFOR-it mbetet i fortë dhe i vlefshëm. Ai shtoi ndërkaq se është harruar që KFOR-i ka mandatin më të fuqishëm në Kosovë. Ne nuk duhet të harrojmë që KFOR ka një mandat, i cili është pika e vetme me të cilin u pajtua e gjithë bota, dhe ai mandat erdhi nga Këshilli i Sigurimit, deklaroi Imeri, sipas të cilit KFOR nuk është prezant për të lehtësuar ndonjë marrëveshje jashtë kornizës së përcaktuar. Dhe ka shtuar se besimi i Albin Kurtit se deklarata për hapjen e urës do ta ndryshonte situatën në teren, pasqyron naivitetin e tij. Në një skenar më ekstrem, sipas Imerit, nëse Kurti do të mendonte vërtet të hapte urën pa u përballur me një mision paqëruajtës, kjo nuk e bën atë vetëm naiv, por dhe të rezik. Nësa i ka menduar dhe besuar se me 2-3 deklarata publike se si urat i bashkojnë njerëzit mund të ndryshonte mendimin e KFOR-it, kjo e bën atë edhe më naiv. Nësa i vërtet ka menduar se do kundërshtonte KFOR-in dhe do ta hapte urën, kjo e bën në mos vetëm naiv, por dhe të rrezikshëm, theksoi analisti Visar Imeri, i cili në këtë kontekst u shpreh se argumenti më i fortë mbetet se qëllimi i vërtet i Kurtit nuk ishte hapja e urës, por hapja e çështjes si temë. Nga ana tjetër, analisti Imer Mushkollaj shprehu skepticizëm për hapjen e menjëhershme të urës, duke sugjeruar se kjo nuk ka gjasa të ndodhë në një të ardhme të afërt. Sipas tij, kryeministri Albin Kurti po e shfrytëzon hapjen e urës në Ibër për përfitime elektorale. Ura nuk do të hapet, por Kurti do ta përdor si justifikim për përfitime elektorale. Nuk besoj se do të hapet, të paktën jo shpejt, theksoi Matej Mushkollaj. Ne me kaq po mbyllim të nderuar teleshikues, bashkimi sërish nesër me tëra zhvillime.